Flavio, për fat mirë jemi gati, po them shumë vite që në eksperiencës më pashme televizive, unë kam zgjedhur që pas studimeve të kthehem në vendlindje. Dhe prej afër 10 vitesh kam themeluar Qizëri Pikal që e kam projektuar, po themi, që të jetë një media lokale që i shërben interesit publik dhe monitorimit kryesisht të punës së institucioneve vendore, pra bashkive që janë në qarkun e Librës edhe prokurimet që janë pjesa kryesore tek investimet infrastrukturore. Gjithashtu edhe punën e institucioneve drejtësisë, pra gjithmonë më shumë në nivel lokal. Tek çështjet që ne portretojmë janë të shumta, po them, sepse puna e përditshme, sidomos kjo lloj periudhe, ka qenë shumë ngarkuar së pari me shumë protesta, duke nisur nga panelet fotovoltaike, pra dëgjesa që janë kthyer në protesta, sidomos në Bulqiz, ka pas disa nga këta organizime, njëkohësisht protesta tjera për hecet që kanë marrë mbështetje vazhdueshme dhe raportim vazhdueshëm nga ana jonë. Gjithashtu edhe disa abuzime të kozërueshme që ne kemi konstatuar që kanë të bëjnë me përdorimin e parës publike, fondeve publike në investime që janë kryer dhe që normalisht kanë në terren probleme